الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. الحديث نبوريرس شا برمندم بر صباح ندرت تيرا برفيتي عليه الصلاة والسلام ثوت والصيام جنة ذا جريم يشت مبروي ذا جريم يشت مبروي شفار كبتيمي كا أجريم يشت مبروي Agjërimi është mburoj nga gjunafet në këtë botë. Agjërimi është mburoj për trupin nga sëmundjet. Agjërimi është mburoj nga dënimi i Allahut në botën tjetër. Pra dobia e agjërimit si mburoj e përfshin dhe ka efekt dhe rol për besimtarin si në këtë botë edhe në botën e përtejme në ahiret. Thot profeti alayhi salatu wasalam agjërimi është mburoj. Mburoj nga gjunahet. Mburoj nga gjunahet. Kjo për faktin, siç vazhdon edhe hadithi më tej, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfud wala yaskhab wa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul in imri'un sa'im. Kur dikush në ajo të jetë në ditën e tij të agjërimit, atëherë të mos thot fjalë të pahishme, dhe as të mos bërtas, apo të debatoj keq. E nëse dikush e ofendon, apo tenton ta luftoj, le të thot, unë jam njëri që agjëroj, ta thot dy herë, tha profeti alayhi salatu wassalam. Pra kjo pjesë në vazhdimësi të hadithit, Në tregon neve se si agjërimi është mburoj. Thot profeti alayhi salatu wasalam, kur dikush nga ju është me agjërim, atëherë çfarë? Mos thot fjalë pahishme, ta ruaj gjuhën e ti. Pra nuk agjëro ka vetëm stomaku, por agjëro ka edhe gjuha. Të mos thot fjalë të pahishme, të mos bërtas dhe bërtitura pa dobi, është nuk është nga morale të kryqia. Wa inna ankara al-aswat la sawtul hamir. Thot Allahu i lartësuar, dhe nga zërat më të urryer është zëri i gomarit. Pra nuk është prej cilësisë së besimtarit që bërtet. Nuk bërtiste profeti alayhi salatu wassalam. Por e ngrinte zërin aq sa ishte nevojshme për ta dëgjuar ata që kërkonte ai ta dëgjonin. Ata që kërkonte ta dëgjonin. Dhe as të mos dialogoj apo debatoj në mënyrë të keqe me të bërtitura. Pra edhe nëse ka një çështje që gjatë agjërimit ai duhet të diskutoj me të për të, atëherë çfarë? Me norma, me edukatë, pa që nevoja të ndrej zërin. Sepse zëri i lartë nuk është argument që ti je me të drejtën. Dhe nuk mund t'ja imponosh tjetrit të vërtetën me anë të zërit të fort, por me anë të sqarimit, me anë të argumentit. E nëse dikush në ditën e tij të agjërimit, pra, tenton e ofendon, apo tenton ta luftoj, e ofendon, i drejtohet me fjalë pahishme dhe janë të shumta mënyrat se si mund të ofendohet dikush me anë të fjalëve, apo përpiqet ta luftoj, pra edhe përpiqet edhe ta dhunoj fizikisht, çfarë duhet bëjë agjëruesi? E para gjë duhet bëj atë që thot profeti alayhi salatu wassalam. Të thot unë jam njëri që agjëroj dy herë. Pra përpara se ai të reagojë, thot dhe këtë. Pse duhet ta thot këtë gjë? Unë jam njëri që agjëroj. Thon dietarët, ja thot vetes së tij në radhë të parë. Për kujdes se ti je me agjërim. Përpiqu që mos i kundërvihesh të keqes me të keqe, por edhe nëse të duhet të reagosh, të vetë mbrohesh, të mbash qëndrim, atëherë mos e te i kalo. Jo në mënyrën e gabuar, jo me fjalë pahishme, por zgjidh atë që është më e mira. Wala tasawil hasanatu wala sayyi'a. Nuk është e barabartë e mira me të keqen, thot Allahu i lartësuar. Idfa billati hiya ahsan. Shtyje, largoje të keqen me atë që është më e mira. Fa الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم. Sepse në këtë rast çfarë? Ai me të cilin ti pat armiqësi,
do të shndrohet në mikun tënd më të mirë. Pra kur çoj të ty gjithmonë tolerancë, zemër gjerësi, kur çoj të ty që nuk ja do të keqen, nuk kërkon të keqen ndaj ti, por përpiqesh të jesh i dobishëm për të, atëherë do të reagoj, do të reflektoj. O me ju lëkaha illa ledhina sabaru, por nuk arrin të gjë vetëm sa ata që janë të durueshëm. O me ju lëkaha illa dhu hadhin adhim, dhe nuk arrin vetë sa ata që kanë një iman të madh, kanë besim të fort, kanë moral të lartë. Dhe e thot për herë të dytë, ja thot personit që tenton ta ofendoj apo ta dhunoj. Pra çfarë po bën? Unë jam në adhurimin e Zotit tim, jam duke adhuruar Zotin tim. Prandaj mos ndërhy. Mos ndërhy dhe mos tento të ma cënosh, të ma dëmtosh mua agjërimin, apo të më dëmtosh mua në të gjendje agjërimi që jam, ku trupi im është më i dobët se herët e tjera, forca im është më e dobët se herët e tjera, por dhe mendja ime, nuk është aq aktive, aq e shkathët, për shkak të agjërimit. Pra ja përkujton, dhe agjërimi e pengon njeriu nga gjunahet. Pse? Sepse uria dhe etja e dobësojnë forcën e pëshore të njeriu. E dobësojnë dëshirën për të kryer gjunahe. Si që zinaja e të tjera. E dobësojnë. Ashtu si që edhe namazi e ndalon njeriu nga gjunahat, inna salat e të nhanil fahshaju il munkar. Do të Allah i lartësuar, vërtet namazi ndalon nga veprat e pahishme, ndalon nga gjunahat, të mbron. Dhe kjo është mburoj e madhe, e dobishme për ty si besimtar, që agjërimi të mbron nga rendjen e gjunahe, të rua. Por agjërimi është mburoj dhe për ty nga dënimi Allahut në botën tjetër. Pse? Sepse ti agjërove. E agjërove muajin e Ramazanit. E kreve të shtyllë të Islamit. Dhe inshallah do të jesh prej atyre për të cilët Allahu subhanahu wa taala i përmend në Kur'an dhe thon: "Ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya", kur i thuhet kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi al-ayyam al-khaliya. Do të thuhet atyre hani dhe pini për shkak të asaj që vepruat në ditët e mëparshme. Thot Mujahid nga mufesirin e dietarët e tefsirit Kur'anit, zënsi Abdullah ibn Abbasit, tu bëhet fjalë për agjërimin. Thot, u thuat xhenetlinëve, hani nga të mirat e xhenetit, pini nga begatitë e xhenetit. Për shkak të asaj që vepruat, çfarë agjërimit që bëhet në dynja. Për shkak të agjërimit që bëhet ju në dynja, tani hani dhe pini nga mirësitë e xhenetit. Nuk ka më etje për besimtarin, për agjëruesin. Prandaj po të vini re vëllezër, portat e xhenetit, secila portë ka emrin e një vepre të mirë, e një adhurimi, namazit, zekatit, xhihadit e tjerë. Porta e agjërimit nuk quhet porta e agjërimit, por quhet porta e Rejanit. Dhe fjala Rejan ka kuptimin e ngopjes pas etjes, pra shuarjes së etjes. Pra ata që do të hynë në këtë portë janë vetëm agjëruesit. Vetëm agjëruesit. Nderim për ta. Dhe kur të hynë në këtë portë nuk do të kenë më etje kurrë. Sepse përjetuan etje në dynja, në agjërimin e tyre. Dhe Zoti bujar atë të mirë të pakët u akthen me të mira akoma dhe më të shumta. Me të mira akoma dhe më të mëdha. Prandaj agjërimi është mburoj. Mburoj në dynja, mburoj në botën tjetër. As-sawmu junna. Agjërimi është mburoj. Dhe ne lutim Allahun e lartësuar që ta kryejm të agjërim të Ramazanit në atë mënyrë që të jetë mburoj e vërtet prej nesh, si në dynja, ashtu edhe në ahiret. O subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilaik.